përmendet Holanda, shumë njerëzve u shkojnë në mendje djathi, tulipanët, mullint me erë, Anne Frank apo edhe Johan Cruyff, por natyrisht ka më shumë se kaq. It's a combination of many things, but if I have to select in my advice, I would of course suggest to go to the bigger cities. I think first of all the color orange comes up, and then water. We have a lot of water in our country. I grew up, with a lot of small canals, etc., around my house, and and therefore in the winter that we have a lot of ice to skate on, for example. Well, go beyond Amsterdam. I mean, it's where you arrive, most of the people, and I guess it's very interesting as a tourist or a foreigner. But if you want to know the real Holland, you have to go around and, like everywhere, go to the smaller places. Holanda është vendi që impresionon, ka mahnitur shkrimtar e gjeni të artit. Vincent van Goghu është njëri prej tyre. Kryeveprat mjeshtrore të tij gjenin frymëzim te peizazhet e jeta reale në këtë vend. Sot Holanda ruan trashëgiminë e maestros post-impresionist, por është shumë më shumë se sa muzeet e rrugët që lidhen me emrin e tij. Është vendi që duhet përjetuar, për qejtë e shtrirë dhe kullotat e rrafshëta e të gjelbra, për jetën jashtë qytetit, dhe secili ka një përjetim unik për Holandën, sepse secili thot Holanda ime.
explorimit të atyre që ofron, dhe një numër si ky shënon rreth 2 milion më shumë se sa ja i banorëve rezident. E holandezët krenohen për shumë çka. I think the Netherlands is very well organized. Again, our infrastructure is top of the bill. Whenever you come in with an airplane and you're going to land at Schiphol Airport, you see the waterworks everywhere. So water management is really key to the Netherlands. As we are a low-lying country, Netherlands means the country there below, we are below sea level, but still we managed to survive. So what I'm really proud of is that we managed to keep the water out of the country, to manage the water and the channels and the rivers, the big rivers, in such a way that we give them space, live with them, and still we are safe. So I'm proud of the water work. Talking about like train network, you know, we have the second most busy train network in the world after Japan, if I'm not mistaken. And although we are a very small country, it works pretty good. We love to complain about it as well when it's a little bit, when a train is coming a few minutes late. But having that and also having one pass to pay both. E i pari qytet është natyrisht Amsterdami, kryeqyteti i Holandës, i mbiquajtur edhe stacioni qendror i Evropës. Përshkruhet si qytet i vogël me personalitet të madh. Quhet edhe Venecia e Veriut dhe ka shumë arsye për këtë. Fshat në shekullin e 12, këtu e 4 shekuj më parë u bë ai që është sot, me 1.4 milion banor. Qyteti i artit, i trashëgimisë kulturore e monumentale, me parqe e klube e stadiume sporti, prej lartë duket si një pikturë më vete. %10 e krejt muzeve të Holandës janë në këtë qytet, që i bie rreth 60. Ndër më të njohurit lidhen me emrin e holandezit më të famshëm të gjitha kohëve. Muzeu i Van Goghut është muzeu më i vizituar në Holandë, zë vendin e 23 si më i vizituari në botë dhe ka koleksionin më të madh të veprave të tij. Konkurrent ka Rijksmuseum, njëri prej më të vizituarve në botë me gati 1 milion vepra, të cilat përfshin një histori 800 vjeçare të artit. Por një tjetër peizazh arkitekturor i pret vizitorët në Rotterdam, qyteti i dytë më i madh në Holandë. Nëse Amsterdami është e kaluara, Rotterdami është e kundërta.
Amsterdam, of course, is well known, but please don't forget Rotterdam. Rotterdam is the city where I lived for a long time. I always joke a little bit like Amsterdam is about the past, Rotterdam is about the future. Rotterdam is a very modern city. You might know that Rotterdam was bombed during the Second World War, so no buildings existing anymore. Everything was built up after the war, and now it's really a state-of-the-art city with modern architecture and infrastructure. And of course, Amsterdam is nice for the canals, for the flower markets, and yeah, the whole atmosphere is very friendly. Nëse Amsterdami është edhe qyteti I diamanteve, Rotterdami është atraktiv edhe për adhurues të artit bashkohor. Edhe këtu, vepra arti ka kudo. I would suggest Rotterdam. It's a kind of it has its own climate, the cultural climate. There's like too much in a positive way, so you can go everywhere. You can find something to do or a way to be involved, and it has a good contrast between old and new. It was bombed in the war, and you see it's a very modern city with still like a lot of old school ways, like old school Dutch ways. I think every big city has good museums. There's a lot of old art, like fine art, and there's loads of art on the street. There's public interventions. There's tons of galleries. There's a lot to go around, even in the small cities. Janë 205 qytete dhe secili ka një rrëfim më vete, atraksione po ashtu. Qytetat ofrojnë përditshmërinë dhe identitetin holandez. Dhe për të parë më shumë se sa arkitekturë, një shteg gjithsesi çon në Delft, qendrën e epokës së artë holandeze dhe të manifakturës së porcelanit në të kaltër. Një tjetër mund të shpijë në Zeeland, aty ku më së miri kuptohet se si jetojnë holandezët me ujin. Zeeland është provinca më perëndimore dhe më pak e populluar e Holandës. Njihet edhe për plazhet atraktive dhe për urën më të gjatë në Holandë me 5022 metra. Në çdo cep, pavarësisht nëse është qytet I madh apo I vogël, vizitori do ta gjejë e do ta zbulojë rrëfimin e vet për Holandën. Aty secili mund ta përjetojë e të thotë Holanda ime. Me histori e trashëgimi të pasur, kuzhinë që bashkon shije nga të katër anët e botës, njësoj sikurse kulturat e atyre që jetojnë aty. Kjo është Holanda. What I like about the Netherlands is that we have people living there from so many different countries. And I've been traveling the world as an ambassador or as a diplomat. And when I go back to the Netherlands, it's not only the original Dutch people living there, but it's a mixture of cultures. And that is what I really appreciate. Of course, we had colonies in the past, so you still see people from Indonesia, from Africa, but also Suriname, South America, and we're all mixing and mingling. And that means that there's additional cultural elements brought into the country, but especially the food. There's so many food traditions. Diversiteti është vlerë e shtuar e Holandës. Vizita atje lë shije.
Kur holandezët pyeten për këtë, i rikthehen djathit. Dhe për ta është kulturë, trashëgimi, e për ta shijuar në maksimum, dhe jo vetëm, vizitorëve u duhet të udhëtojnë rreth 60 kilometra, jo më shumë se 1 orë nga Amsterdami. People here would call it probably Gouda cheese. It's from the Dutch city of Gouda, the yellow cheese or katskaval. And we have a lot of variety of that. And if you go there, you can not only taste it, but also see how they make it. We have museums about that. And that's probably one of the things we can be proud of. We don't have like a rich kitchen as Albanians have. We do have a rich kitchen, but personally I don't really like it, and it's more stuff that we eat in the winter. So cheese is definitely then something that is really, we can be proud of as Dutch. Dhe lista e krenarive të Holandës përfshir familjen mbretërore, institucione të qëndrueshme, sportin në përgjithësi e futbolin në veçanti, bashkëjetesën me ujin, teknologjinë e industrinë, nismën për t'i zgjidhur telashet nuk përfundon me kaq. Por cila është fryma që e bën tipik këtë vend dhe kush është holandezi tipik, ai që ka një biçikletë, po se po. Most typical thing about Holland is if there's something wrong, it's fixed in no time. And that's, is it necessary? But for some people that will be something to admire. Everybody gets raised with a bike. Like you learn driving bikes when you're young. You learn to swim. Like those are pretty important things in a country with so much bikes and which is below sea level. It's like, so if that's an unwritten rule. Know how to ride a bike, know how to swim. Holanda është mikpritëse, njësoj si holandezët, por jo krejt të ngjashëm me shqiptarët. That's hard to say, and that's in the good sense of the word, because I think after living 12 years here in this country, it keeps amazing me how Albanians are always ready to help the other, and whether you call them during the day or at night, or say, I will do that in the weekend for you. That is something that is not really similar. We have like a funny thing that when you would knock on the door of a Dutch person at 6 o'clock, they will be like, why are you now knocking on the door? Because we have dinner time, you know? So like, that's like a bit of the opposite as in the Albanian culture, where people would, like invite people to eat with one another. Organizimi i jashtëzakonshëm i jetës krijon hapësirë, pos punës edhe për zbavitje e relaksim. Pra, qytetet nuk flen, me klubet e natës, baret, spektaklin e dritave në çdo qytet dhe në çdo stin. Holanda është ftesë për ta përjetuar magjinë e këtij vendi. Për dikë vizita do duhet t'i ngjante pak a shumë lundrimit me varka nëpër ujin e gjithëpërhapur në këtë shtet. Vetëm Amsterdami 1200 urave ka 100 kilometra kanale ujore, kurse zona unazore e tyre nga shekulli 17 është lokacion në listën e UNESCO-s të trashëgimisë botërore. Don't follow the idiot traditions and just go with the flow. Don't care too much about the tulips and the wooden shoes. They're really not that interesting. But I think that most interesting is the difference. For example, the sheer contrast here in infrastructure and how things are handled. I think that can be quite a good impression of how Dutch people are. Secili ka rrëfimin e vet për Holandën, por holandezët bashkohen në një pikë. Për ta përjetuar atë, natyrisht duhet vizituar. I think there are many possibilities, but I think you have to go and see for yourself. So there's a visa liberalization now. There will be a direct flight from Amsterdam to Kosovo
starting end of October. So 28th of October we will have direct flights twice a week. I think that might be a fantastic opportunity for exchange people from the Netherlands visiting Kosovo. I think the Dutch people are very open and welcoming, so you can just go there and you will enjoy. Kjo është Holanda, mi Nederland, si çdo thoshin holandezët për Holanda ime, dhe të gjithë atyre që duan ta përjetojnë atë. The word hallo, which means obviously hello, is an easy one. And to thank, to say dankje, dankje. And that is, if you speak these two words, then people will already feel, like very respected, I guess. Take your umbrella, take your raincoat, but also bring your sunscreen, because it can be a lot of everything. In the same day even. I think the Dutch people are very open and flexible. Everyone speaks good English. So I think it's very easy for people from Kosovo just to go to the Netherlands and enjoy. The weather can be similar to Kosovo, like a lot of rain, but also sunshine.